Jo. Okej. Okay. Se susanajsan se. Mu po mduket se nxon sanajs. Mu mduket se. Me uniforma si kom po atë shtë edhe në shkollë. Po. Me këmisht bardh, puni bardhëze, kështu që si një nxënëse e samitroshret. Po mduket si aktorët në Rebel the Way seriali që ka qenë. Po, po. Edhe ajo. Hajde. Qa kemi sa dulera? Prej fjalve dvjetra dvalit, që po mduket ashtë me shku krejt të Forbes. Okej. Okay. Po që... në reali është djetorin e djanarin e kom pas shumë lit, në doshta me mbu qitë rubrik, se ka pas shumë statistika që jo mbu, edhe ta më i gjesha shumë shpejt. Kështu që këtë mëngjes kemi me bisedu për top krijuesit e rriteve sociale si pas Forbes, mirë për nuk jemi të full për themeluesit, është ta më top creators, që edhe shqip me nëjë që përkrijet si një krijues të gjërave që i kam bë, edhe jemi duke bisedu për influencers, ku tashme po thuhet se janë shumë të besuar për të bërë reklama, sesa një investim që mund bëhet me aktor të paguar ose me njerëz që mund të paguar në shumë të mëdha, tashme janë vetëm influencers që i kanë reklamat. Apo, Dilana? Po, që është të diqka? Jo, po, për një me është ka shkojnë një farë si trendi, se po e shohë dhe jashtë, do më thonë këtë produktet, krejtë sanët i reklamojnë për mes influencers. Do më thonë, gjdo reklam tashmë e ka një mash një influencer. Unë thonë ku që i a internetit gjdo herë. Definitivisht, e parë shumë vitëv kanë qenë gjithmonë me njerëz të rëndëm, që janë pagu, normalisht ka pas edhe imazhe të mëdha për një reklamë aty këto. Mirë po jo të shpeshta, kështu që, për mos më thuat më shumë, se veç atë më qyshën dritë. Jo. Se nuk kemi edhe shumë na, po. Na duhet me këshu shtremt valin jo ty. E mirë, se aje ka të pru pak me minutash. Kështu që filloj me Mr. Beast, nuk e dinë se jo e jeni ndjeni këti influencer, po që në realisht ka mbi 300 milion djekës, wow. Që të tëtë kure ledzova bile, ledzoj që pëthuaj se sa gjithë popullësia është bëhoz, me që është ofër 340 milion. Oh. Edhe krejt kjo ka fillu si komentues i lojrave në YouTube, edhe pasuria e tij tashmë llogaritet në 82 milion dollar. Ato çfarë e ka nis karrierën e tij, kanë qenë pikërisht videot ku ka ndajtur në Antarktik për 50 orë dhe ndërtimi i një fabrike çokoladë Wonka. Emri i tij vërtet është Jimmy Donaldson dhe ka përdorur fuqinë e tij masive për të fituar një pasuri Mara Manson, dërsa sënd, ka këtyr dhe në biznes, ku e ka, nëse mundemi me thonë, zingjirin e hamburgerave, Mr. Beast Burger, kështu që është një biznesman super i sukseshëm, edhe tashmë e suksesit ti dhe pasuria ti, e kanë kryesu listën nëmër një të influencerve më të pasër dhe më mendikem në bot, edhe me 300 milion followers, nuk diskutohet edhe renditja e tim, po që gjithë influencer mbu një përshtypje që e kanë këthy në biznes, se cili ka hap 3-4 bizneset ndryshme, edhe tashmë janë shumë të pasur, po thuaj se nga fillimi i karrierës e tyre në YouTube ose TikTok. Kalojmë në personin e dytë, që është KSI, edhe emri ti ishte Olajedi Olatunji, një emër afrikan, kështu që... Olajedi Olatunji. Po, kjo ka fillu në YouTube me komentimin e lojrave FIFA, edhe më parë se ka këthy karirën e ti në box, kush jetë në boxing match edhe me Logan Paul, po ashtu është bërë edhe reper. Po që dy ati kanë dhejtë shumë edhe këngët e ti. Në do tanë ku pëhin për atot? Ku pëhin, po që mos të arrojmë që... Këti për adoj ka rollën me konë dikur bashkë që shto. Po për të thamë, këta i tamën që ta në listë jenë super sukses shumë edhe nëse e kini po PM Prime, është pikërisht janë CEO dhe co-owners Logan Paul dhe KSI. Për ndryshë tashme e keshëm edhe në pikat ndryshme në Prishtinë. Si që është një pije që kushton 5 euro, për në tyshe se e këmë bërë në TikTok që u bo shumë virale. është
një tjetër influencer është Jake Paul, që ndoshta është një personazh ose imazh më kontroverzial, pasi që është akuzuar shumë shpesh edhe për gjëra jo të mira, mirë po kjo ka filluar në Vines, dhe më pas në YouTube, në Tim Tan dhe tani një boksar. Se ka njëherë Dimi komentu veç tena që marrin për rritet sociale, mirë po realisht edhe në sporte edhe në përfilma ka shumë personazhe që kanë fillu nga TikTok-ë. Edhe Jake Paul si pas Forbes ka rreth 34 milion dolar vitin e fundit dhe mbi 66 milion followers që e përcjellin Jake. Është Charlie D'Amelio, personi tjetër, ku gjithë e dim që ka fillu pikrisht nga TikTok-o. Që më duke si në Kosovë, edhe është familja e saj në foto, ku tashmë e kanë shfrytzuar mirë ndoshta këtë famën që e kanë. E kanë edhe një show në Hulu dhe D'Amelio, se dhe janë të e vazhdu. Për ndryshe është një ndër tiktokerët më të pasura, ka marrë pjesë në filma, në Met Gala, edhe gjitha këto ende pa i bo 20 vjetë. Është të çuditshme në këtë vit, sidomos në vitin e kaluar, pjesëmarrja e tiktokerëve në Met Gala. Po. Bile është komentu shumë pse marrin pjesë, ndërkohë që organizatorët sigurisht kanë dalë me një deklaratë që ata janë influencerët më të mëdhenj të kohës. Dhe sigurisht ato britmat e fansave në atë kohë kanë bërë më tepër bujë për tiktokerat sa për aktorët të dhe këngëtarët. Po, realisht është këtë vëmendje atje. Kur e mendoj. Po, që për shembull i ka 300 milion ndjekës i pari Mr Beast. Dua Lipa nuk i ka 300 milion ndjekës, i ka 89 milion. Për ndryshe, Charlie ka qenë fëtyra e Pradës edhe prap janë kënë komintët se një tiktokere me qenë fëtyra e Pradës ku ka shumë modele që e buj me vite këtë punë, po që tashme po djetë edhe përshka këtë pamës dhe në gjakës. Edhe në Kosovë ka fillu trendi marketingu duke i përdor influencerët e tiktokut të cilët kanë më te për followers, a i kemi pa dhe jemi asaj rrugë edhe unë edhe Dilara, kështu që me kontakta. Sot Bile ka me dojnë video super speciale me mua dhe Dilaren, për çka do tjetë, do jë zbuloj ma vëmë. Në kena realizu dje, do t'a gjeni pas pak, besoj mas kryt. Një ditë ka me buke të rëbik vetë me YouTube dhe fitimet e TikTok-o dhe rritëm sociale. Më shpët edhe pak dhe sot bujna milionat. Se gati jena. Ok, kemi Logan Paul, që nuk pëndojnë shumë, ta shtë i tregoj shumë shpesht, shumë shpejt, i cili është vëllai Jake Paul, edhe kjo ka fillu nga Vines, mandej në YouTube, për ndryshe për fame kam bo që kanë edhe beef me vëllajnë ti Jake, kështu që kanë ditë me majt atë ritmin e famës konstant, edhe në foto shihet me UFC, emrin ja kom haru, veç ja kom dit, po që tashme jam partner me UFC, FC Barcelona edhe Arsenal me PM Prime, ku është një ndër produkte që ka mësë shumë të shqitja, kështu që edhe Logan Paul ka mbi 74 milion djekës. Me kemi edhe Eamon Chamberlain, ose Chamberlain, nuk e di nëse jam të e lecu mirë, po që kjo është ndret, li që ka marrë pjesë me t'gala, po ka qenë edhe intervistuese e tyre, e gjithë VIP-ve, kështu që ju është besu edhe kjo. Lësë mikrofonin e pak. Imagina, ka bu intervisa për Vogue në Met Gala, ku kanë qenë njerëzit më të famshëm në botë, kështu që prej YouTubers në Met Gala me qenë një farë lojë. Kështu mi përdojtë me si bëni reklam Vogue. Ok, na falë. Bani në Glory luta mikrofonin. Për ndryshe, edhe Ema është njohur si një ndër personazhet që ka fillu nga YouTube dhe është bërë ftyra e Louis Vuitton dhe shumë brinde të tjera. Ok. Vazhdojmë. Për ndryshe, edhe Ema e ka pije në Chamberlain Coffee Sheet në Walmart dhe podcastin e saj Anything Goes, ku ka filluar një marveshje ekskluzive në Spotify dhe ka një aftë ndjekës edhe atje. Kështu që sa i përket rubrikës së sot, erdhëm në fund. Ok, këta ishën të pesë të mdo këtë kena.
M6. Këtë e një numër jo i rëndant. Pse? Da nesër kam i pru 7 e gjysë. Për Dilara, përshë nuk për kemi minuta që mi tregu krejt, po? Po, a po atë ma shumë se 6? Jo. Atëherë? Po, ne shpejt. Po, ja, me dërtet, është shumë e vërtet që minutazhën e mori pak se vali, po do të androjmë, po më duket. Do t'a kemi vlerën të parën, pas t'a e vali që ka t'i med.